ti me homologun Macedonas Mickoski. E kundër të tjera shumë falëpërave presidenten me presidenten Vjosa Osmani që ka ndodhur në aeroportin e Shkupit, por edhe gjithashtu për bashkëpunimin VMRO-DPMNE me koalicionin Vlen me përkrahur nga qeveria Kurti në Kosovë dhe të tjera. Këto do të diskutojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me profesorin universitar zotin Ezhmendin Spahiu. Përshëndetje zoti Spahiu. Përshëndetje. Faleminderit shumë. Kurti pra kaloi lirshëm, kushtimisht them, në Shkup për dallim nga presidenti Osmani që u ndal ditë më parë dhe u kontrollua dhe ai incident që ndodhi atje. Si e vlerësoni një vizitë të tillë të Kurtit pak ditë pas këtij incidenti me Osman? Është një përpjekje për të përmirësuar marrëdhëniet me Maqedoninë, të cilat janë të natyrisht pas atij incidenti të rënd në aeroportin e Shkupit kanë qenë në një pikë shumë të ulët, domethënë nuk ngjarja që ka ndodhur në aeroportin Shkupit është e paprecedent dhe ajo ka qenë vetëm një shenjë nga ana e Serbisë që tashmë unë e kam edhe Maqedoninë dorë, jo vetëm Malin e Zi, po kam edhe pushtetin e Maqedoninë. Megjithatë, kjo nuk është çështje e thjeshtë dhe sepse tashmë Perëndimi dhe Serbia konkurrojnë për domethënë për kontrollin mbi qeverinë e Maqedonisë dhe përpjekja domethënë vizita e kryeministit të Kurtit në Maqedoni është shërben për një lloj kontrabalance në këtë drejtim. Është arritshme kjo kontrabalancë edhe ose a mund të jetë e arritshme në këtë fazë? Po kjo është në vetë faktin që është zhvillu, po më dhe vizita është një shenjë mirë, por unë presë që në të ardhmen prapë se prapë raportet në mes të Kosovës dhe Maqedonisë të përkesohen për dheri sa të ushtrohet ndikimi i Serbisë mbi qeverinë e Maqedonisë. Ma dje, Serbia do të përpiqet që gjërat të këshia, dhe më thonë poshtrimet që përpiqet të bëjë Kosovës, t'ja bëjë jo në mënyrë direkte, sa për mes tashmë veçaladve të saj Maqedonisë dhe Malit të Zi. Kurti foli realisht për këtë incident të Osmanit atje, tha po presim raportin zyrtar, por shumë kush e pa një deklarim të Kurtit që nuk e mbrojti dinitetin e shtetit, si që po thënë edhe jo pra që u poshtënua. Ose dira, e patë edhe jo kësisoj, apo reagimet janë kryesisht pra këso që janë deklarime politike për dhe kundër, si zakonisht? Jo, po mendoj vetë faktin që tashmë çfarë mund të ndodhë, domthonë përpjekja vetë vizita Kurtit është një farë lloj se të thënë përmirësimi i këtyre raporteve. Në të kundërtën, mbas një incidenti të tillë, çfarë ka mbetur, vetëm të dërgohet ushtria e Kosovës dhe të sulmohet Maqedonia. Por kjo është një gjë që cilën Kosova nuk mund ta bëjë dhe nuk duhet ta bëjë. Dhe këtë ajo çfarë mund të bëjë Kosova është të nxjerrë prej Maqedonisë një kërkim falje. Domethënë kjo është më mira që do të mund të ta bënte. A si duket Maqedonia nuk po e bën këtë? Pati keqardhje, por jo kërkim falje, zoti Spahiu, pra. Keqardhje pati, por kërkim falje jo. Po, kjo është një falloj, dhe më thonë, thjesht, ky incident ka ndodhur për treguar, dhe më thonë që Beogradi ka dashur me tregu që une shikoj se kam pushtet tashmë në Maqedoni. Dhe fakti që Vlen që përkrahet nga kryeministri Kurti është pjesë e koalicionit në Maqedoni, do më thonë, nuk është në fakt një pjesë substanciale e qeverisë, sepse tashmë Mickoski mundet edhe pa Vlen me qeverisë vendin, dhe situatë është e tillë, do më thonë, të cilën e kanë bërë thjesht partitë shqiptare në Maqedoni, duke u dhequr krejtësisht një strategji të gabuar, para zgjedhore dhe zgjedhore dhe kanë ardhë deri te një rezultat i tillë që domthonë Serbia të ketë një ndikim kaq të madh në Maqedoni. Tashmë më e mira që mund të bëjë Vlen është të qëndrojë në qeveri derisa
derisa ti përzon Mickovski për qeveris. Por a u shpërfaqë, ose a pati shpërfaqë temi të këti mos pajtimit Kurti Osmani që kemi parë në Prishtina, a pati shpërfaqë tila dhe në Shkope, a pati që ashtu ajo? Ja, në punët me kona ajo, dhe më thonë, problemet që janë mes të kryeministrit dhe presidentes janë me gjithatë problemet të branqme, dhe kjo nuk mund të reflektohet në raport me fqinjë. Më thonë, me gjithatë, besoj që sjedhja Kurtit në këtë rast është e një lojë si kur ti kishtë raportet në ditët më të mira me Vjosë Osmanin, ose me të këshia kjo nuk lunë një rol në këtë aspekt, sepse këtu nuk është problemi se këtu Vjosë Osmanit nuk i ka ndodhë asigjë, i ka ndodhë autoritetit shtetit Kosovës. Nuk kjo është incidenti ka të bëjmë autoritetin shtetit Kosovës, jo me personin e quajtur Vjosë Osmanit. Ajo s'ka pësurë ndo një gjë. Dhe pikresh, pra, përshka këta autoritetit shtetit Kosovës, ka pasur paka shumë të imi reagimë ose kritika ndaj Kurtit që s'ka reaguar dheri të kjo vizitësat, madje reagimi ti erdi pasi që është pyt nga gazetarët, jo që është ka pasur të deklarim. Po qëfar ka pasur të bëjë, dhe më thonë, reagimi, dhe më thonë, reagimi adekuat kishme qenë ajo me dërgu ushtrinë, me sërmu. Pase kjo është egzageruar, zotis pa ju. Por, dhe më thonë, kjo ka qenë reagimi, fakti që ka vizitu me njëherë, Macedonin është një farloj reagimi për të treguar që për të treguar Serbisë që me gjithat ne jemi prapë se prapë këtu. Ja, do më thonë është, mjafton kjo pasqyra aty ku duket flamuri Kosovës një anë, flamuri Macedon në anën tjetër dhe në Shkup, do më thonë, kjo është një farloj mesajë që ka dhënë në fakt Kurti Serbisë, se nuk e ke marrë krejtësisht Shkupin, kam edhe në hisë këto. Pra, qëllimi ishte kësë si pas jush, që një farforme një beteje Kosovës e Serbis për ndikim në Macedonijë të Veriut? Pa tjetër, pa tjetër. Të më thëmë, kjo është, sëpse në fakt ajo vetë incidentin bi presidentin ka qenë një dëshmije Serbisë, tashme unë e kam në dorë Shkupin. Por, normalisht VPMNO, DPMNE, dhjetë që ka i ka teme linjat, ose mbështetjen, sa do të mund jetë e fështirë, pra, që të arrijet kërë loj teme, ose deri tek një pjesë e fitores në këtë betejë, si që përshuën i pra të Kosovës dhe Serbisë, për ndikim në Macedoninë të Veriut. Shikëto, Macedonia është antare e NATO-s, dhe më dhënë, dhe kandidatë për bashkimin e Evropian, nuk është ato që nuk ka, dhe më dhënë, përëndimi një ndikim. Sigurisht që ndikimi përëndimi në Macedonia është më malë sësa që është në Serbi. Dhe sa do që kjo Serbia po e konkuron në të përëndimin, më shumë sësa më dhënë shqiptarët si bënë nësa, por në krasim e pushtetin e kaluar, i cili, do më dhënë, kur ishte Zajev, Pendarovski, që Macedonia filloj me zhvillu, si të them, me i bo që dhe shqiptarët me ndi pjesë e ati shteti që ma djenë në fjallurën politik të liderve politik që dhe tarët tjeshtë gjithmonë thuhi shteti hynë për Macedonin. Deri në këtë ko, nuk më ka rast të dëgjoj që një shqiptarë Macedonin së të shteti hynë për Macedonin. Kjo ka bërë vetëm pas që këta shqiptarët kishë një hisë substancialit për shtetin Macedonin dhe që të ndjenin atë si shtetin e tyre. Por tashme kjo ju ka rëshitur nga dora në pasë zjedhëve të fundet. Shqiptarët kanë disa ministra aty në kanë edhe kryetarin e parlamentit Macedonisë, por pushteti tyre është shumë më i vogël, shumë më i zbet, më stem formal fare. A se ndryshoj këtë situatë, pikërisht që këtë koalicion të partive shqiptare mbështetje, pra Kurti, Qeveria e Kosovës,
Pse ndodhe pra që përfundimi tjeti t'il, pra jo i favorshëm për Kosovë? Sepse, për Shqiptarët? Thjesht ka disa arsye, dhe më dhënë pëse Maqedonia është shite në dorët Serbisë. Dhe më dhënë, është një, ka qenë politika gabuar e Bulgarisë, ndaj Maqedonisë, dhe dyta politika gabuar e Kosovës dhe Shqipërisë. Sigurisht vendet të cilët nuk kanë dalin në det, dhe që janë të këvizuar me fëqin, varët nga fëqin të tyre. Dhe Maqedonët, ose në Maqedoni, dhe më thënë dy, oje pro Bulgar, oje pro Serb. E në momentin që Bulgaria lujti keq, atëherë Serbia gjeti teren, dhe Shqiptarët natyrshëm gjithmonë duhet të përkrahin forcët pro Bulgare, jo forcët pro Serbe. Në zgjedhjet e fundit e pam, dhe më thënë që Shqiptarët dolën në baletazh përkrahen kandidatën e vëmëros që të përkrahën nga Serbia. Sëpse me nduan, hajde kjo pofiton, edhe hajde të ashtë ti përullemi edhe në ashtë të nejep në i trosh aty. Kjo ka shenë gabim të primat. Pakten, në Maqedoninë, nëse nuk është mundur të evitohet ardhen pushtete e qeverisë vëmëros, presidenti ka mund të jetë i palis tjetër dhe kjo të ishë një falloj garance edhe për Shqiptarët Maqedoni, por edhe për raportet mes Maqedonisë e Kosovës, edhe për raportet mes Maqedonisë e Shqipërisë. Por këto lujt loja keqë. Dhe, natyrisht, Serbia cila punon ditë e natë për të pasur influencë në vendet fëqinje, tashmë arritë e qëllimin e vetë. Dhe, kjo është një, po mdoj, ka rol të madhë për politikën e jashtëme të Kosovës, sepse të është rrëthohet, dhe më thonë nga Serbia, edhe nga Malizia dhe Maqedonia që janë vesh se që e më shumë po bënë satelit të Serbisë, gjë që kërë nuk është mirë për Kosovën. Kur Maqedonia ka njohur Kosovën edhe Malizi, edhe në që kjo ka ndodhë në të njëtë nditë, të shtytur naturisht nga Amerikanët edhe nga Evropianët, dhe kjo ka qenë një hapi madhë për Kosovën, dhe më dhe ndërnjohet më të rëndësishme që ka fituar Kosova, e sigur që është njohja Maqedonisë dhe Malit të Zi. Por tashmë, kjo misi me Maqedoninë dhe me Malin e Zi, po i kënë nga dora Kosovës, dhe vizita e Albin Kurtit në Shkup ishe një përpjekje për të mbajtur këta. Dhe më dhe në këtë moment, Albin Kurti ka bërë gjënë më të mirë të mundshme për Kosovën duke shkuar dhe vizituar Shkupë. Natërështë politika ati, përkrahja ati në edhe lojët politike të cene ka lujtur në para zgjedhjeve në Maqedoni, ka qenë tërsisht e gabuar, por unë besoj që por kjo tani, kjo levizje politike ti, kjo vizit në Shkup është pozitive, sigurisht. Pozitive, por normalisht rezultati pritet shihet nëse do të ketë efekt ose ndikim. Ose jo, por krejt në fund, themi kjo qasje tashe e Malit Zi, dihet pra, përshka këtë forcave pro-serbe ruse, por edhe në Maqedoninë e Veriut, apo e zbe paka shumë rolin e Kosovës, pikrisht që Kosova ka raportet zbet edhe me aleatet, pra e përmendet Ameriken si një indikatore kryesore për njojën e këtyre dy shteteve të pavarësisë e Kosovës. Po, këto janë të ndërlidhura, do më thënë, kryesore, do më thënë, qarë është politika jashtë me një vendit të vogël. Politika jashtë me një vendit të vogël është raportin që ka me fëqit e mdo dhe raportin që ka me fëqin. Në kështë të rëndësishme, dhe më thëna ka Kosova mardhënje diplomatike me Uganda dhe në po nuk ka. Kjo është kritësisht e relevant. Adhë po të ketë, adhë po mos të ketë, nuk shënë pesh kjo në politikën e jashtëme të Kosova. Na i ka liberalizu viza Tajlanda, zë dhësë pa ju. Po më kjerë. Po më dhe kjo, po thëmë që nuk është të rëndësishme tash me pas maradhenit mira me kretë botën e me Ugandën e me Tajlandën e me këndë. Por, po flasë për atës e qëfar është qëndësore për Kosovën. Për Kosovën është qëndësore me pas maradhenit mirë me aleatët, me aleatët strategikë. Dhe më thonë, që për Kosovën janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania Madhe, Bashkimi Evropian dhe Turqia.
Domethënë, këto janë shtetet kryesore ku garantohet pavarësia dhe suvereniteti i vendit. Domethënë, e qartë. Këto raporte duhet të jenë të qëndrueshme. Edhe tjerët janë marrëdhëniet që duhet të rëndësishme për Kosovën, marrëdhëniet me fqinjt, me Maqedoninë, me Shqipërinë, me Malinëzi dhe me Serbinë. Kur ne kishëm marrëdhëniet të mira me Maqedoninë, Malinëzi dhe Shqipërinë, edhe pse raportet armisore me Serbinë, prapë se prapë kjo e zbut situatën. Por ne duke përpjekur me i rregullu marrëdhëniet me Serbinë, sepse këtë gjitha aleatët tonë përpoqen të na ndihmojnë që të bëjmë marrëveshje me Serbinë, të rregullojmë këto marrëdhënie dhe vetëm në këtë mënyrë, duke i pasur të katër fqinjt marrëdhënie të mira, atëherë realizohet pavarësia dhe suvereniteti. Tamam, ne arritëm në pikën që ta ngadalë të humbim edhe dy fqinjt tjerë, dy aleat tjerë, nuk i kemi humbur krejtësisht akoma, natyrisht, sepse akoma Malizia një. Kosovën, por kemi mjaft, do më thënë, në këtë drejtim kemi shku mbrapa. Në kohën, kur ishte Dritan Abazovic, kryeministri i Malizi, qeveria Kosovës ka pas mundësi që t'i thelloj këto marrëdhënie dhe të bëjmë ledhet për bashkët qeverisë të tjerë, sepse këto rekorde, do më thënë, kur bëhen një herë, edhe nëse ndodhin gjëra negative në të ardhmen, prapë se prapë nuk mund të shlyhet e kaluara. Sikur për shembull që ishte takimi i presidentit Thaçi me presidentin Putin, një takim jashtëzakonisht i rëndësishëm për Kosovën. Tash edhe pse Thaçi nuk është më president, edhe pse Putin tash është armiqësuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës e me Perëndimin, ajo fotografi nuk mund të zhbëhet. Më thonë, ajo kanë ngelur aty, dhe edhe këto marrëdhënie, dhe më thonë, me Malin e Zi kanë pasur mundësi të avancohen shumë gjatë kohës më parshme, gjë që tash nuk kemi këtë mundësi, tash me i rujtë të marrëdhënie që kemi është sukses mbi sukseset, dhe më thonë, të marrëdhënie ku janë deri më tani, por në kohën kur ishte Slobodan Petrović zëvendës kryeministri i Kosovës, e bërë një vizit të jashtëzakonisht sukseshme në Malin e Zi. Edhe ai hapi mjaft rrugë, cilën mund të pasaj në Kosovë nuk eci për para. Për shembull, ai u premtoi atje njohjen e komunitetit malezez në Kosovë, por Kosovës lëvizin këtë drejtim. Për shkak kohë, zotë Ismaili, po, ju falenderoj shumë për kohën e përgatitshmi. Normalisht, më pastaj është temë që mund të zgjerohet, por për shkak distancës edhe nuk mund të zgjerohet më shumë. Ju falenderoj shumë për kohën e përgatitshmërinë. Shëndet mirë. Faleminderit shumë. Ishim drejt për drejt pra me...